presidenti edhe ti tash. Le të lutem. A pesipari aty? Presidenti i kujt ishte më? I Sri Lankës? Jo, më ishte presidenti i Sudanit të Jugut. Sudanit të Jugut. Po inauguron i Sudanit të Jugut, jo i Veriut. Bravo. Po inauguron një rrugë vajza. E ka emrin Salva Clear Majarurdit. Po pse duhet t'ja lexoj emrin? Po se duhet se mund kemi një të njohur këtu në Shqipëri prandaj. Mund ketë i fis. Okej. Salva Clear Majarurdit. Ben. Inauguroi një rrugë të re vajza. Mi po duke par punimet e rrugës, se vetëm në atje në Sudan, e ku është? Po dhe këtu, me nërë ju shë bëri... Dyshin, njëshin. Njëshin, njëshin. Bëri qiqin. A, okej. Okay. Ke një kërë themi shqiptarë të kom me gjithë të i punë që ke bo. Sepse dyshin e bën presidenti Sudanit të Veriut. Regjia, më ndimo pak. Ja të kike vajza, ky është moment inaugurimit. Të shkretin burë, 72 vjeç, si të shikoni nuk e mbaj në... Ja, te ke keni, i shpëtoj. Po dhe varet sa ka qenë inaugurimi mino, me parada, me gjera, me e marobi, pastaj si të thot, shkojnë, fali, shkojnë, maj qik. Po, më kap qik të mbatikanti që e shef. Bo, bo, thot, ja bo ati me dorë këtë, ja bo ati me dorë, u shurë këtë. Shkeqesi jeni djersitur i qik. Nesa, dhe mund t'je djersit nga sikletë. Po, pa tjetër, që nuk e se e bullizojmë, po kjo është ideja, dhe po thënë. Boni punët mirë, që mos shurën dynjohen gjatë inaugurimeve. Bane me dha rrugët të sore. Inaugurime të shkurtra, minon qështë kjo 4 orë inaugurim. Jo parada, jo muzika, jo fanfare. Jo duke ditë që a ish me prostat, dhe nuk i mban dot. Së mban. Po të shi, sa i nuk ka fatin, e Klaudio, si ti ki mbanjo, sa për okërcimin i kën mbanjo. Edhe i thosht e organizatori. Shpe, ritëm, ritëm.